Porto Message. Gjithnjë e më shumë i trashë të zëri Elona Dura. Mirë se vini në Pardon My Friend, që është Arbër Çepani së bashku me mua, i konsoliduar tashmë. Elonkën ku e kemi? Kemi ndim. Elonka, te Coldplay. Put your hands up. Budapest, në Budapest. Në ndeshje, nga ndeshja në festivale. Që na ka lënë edhe këtu në aktivitet ajo vajzë. Na ka lënë edhe këtu me vapën. Sot ishte një vapë të mërshme, po e ndjeja. Po të mërshme është, po më shumë nxehtësia na vinte nga ndeshja, kam përshtypjen. Po. Ishim shumë të karikuar sot. Un humba vein pal syze dielli, po nejse. Si e përjetove ndeshjen? Hajt mo. Më uli ngriti. Unë pas. Do të pëlqente të fitonim, po gjithsesi. Po, unë e pas te golit dytë i Kroatëve dhe pastaj lashë dëgjova vetëm një tuliritur ende nga fundi dhe thash, okay. U preveti, kur hëngrëm të dyti. Jam bërë se i tërsi që po e pa ndeshën sa e po ti i kërë, pëse ishe? Ure me vërte e kam, do më thënë, pjesën e parë se ka pa do të lash 1-0. Dhe me që jemi të këtërsi, ka qërkulluar kjo meme në internet. Pra të që me ndojë dhe unë, që e dira ma është tërsi, por jo, sot do në barazi, me gjithë se ishte një shpres. Ishte sot në stadium? Jo, nuk ishte sot stadium. Këtu fillon shpresa, marim njëherë një barazim. Po, një një fitore e thell me Spanjën. Me Spanjën, a thua? A kemi këtë fat, thua? Shpresa janë, tha. Andra janë, tha, bëvaki dhe dalin. Do dalin. Forca qunave, na keni bërë vërtet krenar, edhe e kuptojmë shumë mirë emocionin që kanë, kështu që edhe me një barazim jemi mirë. I nxehtë dashur ishte i nxehtë, jo tropikal, po ishte edhe afrikan. Po temperaturat ferri thon fundjava, temperaturat do shkojnë deri në 43 gradë. Por jo në diell, në hije. E të mërshme. Kështu që sa do të futesh në hije, do shkryesh. Ishte edhe një lajm tjetër që më bëri shumë çudim, në fakt, edhe më bëri shumë përshtypje ndër tjera. Fillova me lajme të tjera. Po, si shka thotë. Jo, jo, se më vin, kështu që janë pas tjetrës, jo, edhe pelegrinazhi në Mek kishin vdekur mbi 300 veta. Oh, nga inzeti. Nga inzeti. Dhe më bëri shumë përshtypje, në fakt, sepse nuk e kuptoj. Mbi 300 veta të vdekur është le të themi pastrimi etnik i madh. Dhe nuk e kuptoj se si s'ka marr masa ose si minimalisht nuk gjen një zgjidhje alternative ndoshta. Se nuk kanë se deri te 3, 4, 10 e kuptoj apo mbi 300 viktime. Është shumë shqetësuese. Shumë shqetësuese. E kishim entuziazëm marr bër. Me entuziazëm, po ky me entuziazëm. Jam i shqetësuar për veten në fundjavë. Po çdo ti në Mekë jet. As në hije, po apo 43 në hije, kuptoni disi. Rin kondicioner. Okej, faleminderit. Zëmbra motrës. Çoje minus. Tash na vini ne këngë me freski apo prap në këngë shumë. Çoje me temperaturë pinguine dhe rri aty. Kemi publicitet, ne bëm një hapje shumë të këndshme, do të kemi pak muzikë pas publicitetit deri kthehemi me Pardon My French. Jemi në policërat e mirë dhe të këqinj, zakonisht jemi të dy. Edhe të mirë dhe të këqinj. I marrim këto, i marrim meritat e njëri tjetrit. Më thuaj kolegi nderuar, sepse ti ke nga këto lajmet, kështu që trëndisin, që trëndisin. Sa lajme pikante, një lajm tjetër pikant është që Vladimir Putin mendohet që shpeshherë përdor sozinë e tij në takimet që bën. Po, mendohet se madje. Po, ka, në Korenë e Veriut, në takimin e fundit në Korenë e Veriut, mendohet që ka qenë jo Vladimir Putin, po dikush tjetër. Është sozia, po thon mediat, janë ekspertë ndryshëm të cilët mendojnë, duke parë dhe lëvizjet e tij, gjuhën e trupit, që nuk është ai, është sozia, po me thën të drejtën edhe un po të shkoja në Korenë e Veriut. Sozia. E ka shok, e ka, janë shok me një tjetër në atë, kështu që do dërgoja. Besoj madje që për Vladimir Putin Korea e Veriut është vendi më i sigurt që ai mund të jetë në këto momente për te Rusisë. Ti beson këtë teori konspirative se u bën pak si Alfred Çako tani që po flasim? Jo, nuk besoj se është një teori e madhe konspirative, sepse në fund ditës liderat global dhe personazhet caktuar përdorin shpesh sozi, sidomos kur janë në situata risku të mëdha. Putin i ka hap disa fronte lufte, kështu që nuk është një çudi e madhe që të ndjejë një rrezik të shtuar, kështu që besoj se nuk ka asnjë lloj çudie. Por nga ana tjetër, Putin shfaqet shumë rrallë në media së fundmi, pra dhe ato shfaqjet që i ka janë përgjithsisht të komentuara shumë, kështu që nuk është një çudi që edhe Putin në gjithë kohë edhe të ketë ndryshuar fizikisht, nëse nëse nuk shfaqesh. Edhe unë kur hanja dy sufllaqe më shumë filloj të rrashëm edhe bëhem. Zëri ato tani ke sozit që i dërgon. Sa ndej këtë. Kështu që nuk është një çudi e madhe që edhe Putin mbas një periudhe jo shfaqe të jetë ai reali, por njerëzit nuk e kanë parë për një kohë gjatë edhe i duket sikur është dikush tjetër. A mund të jetë rrezik Arbër ky
takimi tyre, pra kemi një Rusi dhe një Kore Vlerë. Por sigurisht që situata është shumë e ndezur së fundi me situata globale. Ka vatra të zjarta dhe vatra që të pa shuar akoma dhe të tjera që duket shumë sikur janë në limite për të plasur në aspektin gjeopolitik. Kështu që shpresojmë që realisht jo të jenë fluska sapunit të gjitha këto detajet e nxehta tensionit, sepse mjafton dhe kaq sa janë fakt luftra të hapura, dhe nëse do kishte një, le të themi, një aleancë midis Rusisë dhe Koreas Veriut që gjatë gjithë kohës ka këto sulmet hipotetike të bombave atomike. Oh, baba, tani u futet shumë thellë. Kështu që shpresojmë që të jenë thjesht fluska sapuni edhe presioni të mbajmë energjinë mirë të një barazimi aleatëve të vjetër Koreas Veriut edhe Putin dhe Rusisë. Po, mbajmë energjinë mirë të barazimit, që me qira fjala, është një shpresë e vockël që ka, po për të disa kombinacione, ishin kështu si ato idhë nga ato bastet e pamundura. Që ne duhet fitonim dhe duhet fitonim me një gol valerash shumë të mirë ndaj Spanjës, dhe ndërkohë Italia duhet të humbte. Kështu që në këtë rast po të kishte halua. Ne shpresa vdesë fundit, kështu që ne me zemër sigurisht që dëshirojmë një kualifikim pak më tej të kombëtares, po edhe tani mendoj që janë shumë mirë. Pra, thjesht kualifikimi në Europë janë, për mua është diçka shumë e mirë. Ka një tjetër emocion, ka një tjetër qasje, qoftë edhe mënyra se si po trajtohen tifozët shqiptar në Gjermani. Po shija disa foto shumë të bukura dhe video që ishin tifoz me flamur shqiptar dhe me flamur kroat dhe po ecnin së bashku, edhe ajo videoja virale me thyerjen e makaronave. Kanë treguar shumë kulturë, që është e vërteta, kanë treguar shumë kulturë. Sot po ashtu polic gjerman po kërcenin dhe po hidhnin valle me tifozët shqiptar. Do të thotë që na pas kanë gjanë andej nga Gjermania. Në ndryshim nga fqinjët tanë që bëjnë rëmujra. Që bëjnë rëmujra, bëjnë shërë, bëjnë gjëra. Ne treguam një fytyrë shumë europiane të Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Kështu që kjo është shumë pozitive, mendoj. Kështu që ky është lajmi më i mirë që mund të diskutonim dhe të marrnim sot. Okej, do të kalojmë tani tek Lupe i Fiasco, është Samurai. Ti e bërë pjesë të showbizi, deshe apo nuk deshe. Andej nga Kosova i thonë estrad, po kanë filluar edhe këtu të ne i thonë estrada shqiptare. Mua, do me thonë dhe brezi tim që jemi 20 plus, estrad ka qënë komedia. Ka qënë vërtet estrad. Estrada Vlorës. Po, por së fundmi fjala estrad përmbledh showbizin shqiptar dhe nisur nga një story që ka postuar Ronela Hayati, do doja të diskutonim pak këtë pjesën e estradës tonë. Sepse Ronela thotë që dramat në estradën shqiptar janë shumë të lodhura. S'ka pas content. Këtë vit nuk kanë pas fare content. Pra, nëse vjet bëj Nami, postoja unë një gjë, ti ma hidhje me një kuj, me një story tjetër. Pastaj ditë Fina, pastaj Sara Hoxha, pastaj Ledri, pastaj një karambol midis statuseve në Instagram, pastaj Luizi, Olta, tani për shkak të gjitha dramat, me që përmendë Sarën tek Sara ka ditë lindje sot, ju urojmë. U bëft edhe 100 Sara. U bëfsh edhe 100 binjak, kemi disa binjekër sot. Kemi Alban Musën, Albana Ruçin ton të deleguar në Paris kohë të fundit. Dhe po thoja ka shkuar qikonte si ishte Mona Lisa tonë. Për dramat e showbizit shqiptar, Ronela për shembull nuk e di konkretisht për kë e ka patur, por dhe mundet të më shkoj mendja, sepse ditët e fundit po diskutohet shumë në rrjet një dis, le ta quajmë, që mundet t'i ketë bërë Alban Skënderaj Elvana Gjatës sa i përket koncertit. Pra, fansat e të dyve, sidomos Elvanës, e morën si një kunj kundrejt Elvanës që bëri koncertin e saj në Gjermani. Dhe pak ditë më parë Albani e bëri këtu në Air Albania, ai kishte shkruar mjafton vetëm një kitar. Pra, për të patur një koncert të suksesshëm. Nga fansat e Elvanës edhe nga mediat, po ashtu është marrë si një kunj, duke qenë se Elvana kishte një super performancë, një trup të tër baleti e me të ftuar speciale, më the të thash. Tani, duke njohur të dy artistët, Albani nuk më duket tipi që mund të hedhë kunja
kundrejt kolegëve, gjithmonë është ruajtur te kjo pjesa. Bashkëpunëtorët e tyre janë të përbashkët, janë le të themi një lloj timi me njëri tjetrin, kështu që nuk besoj se ka qenë një kunjë Albani, po si gjithmonë portalet kanë qef të i verbalizojnë çdo gjë për pikime dhe besoj se dhe nuk besoj se do ketë përgjigje nga ana e dyve se pasaj gjëja bëhet më serioze. Po, aty pastaj do merret. Tani me të thënë të drejtën ne do e prisnim një përgjigje. Ëh, domethënë edhe postimet të njërit apo tjetrit janë marrë po ashtu si përgjigje, le të themi, teksa postoi një stadium i tërë në Gjermani dhe shumë shqiptarë që kanë shkuar ndjekin Elvanën atje. Më një herë pas këtij postimi ishte ky tjetri që mjafton një kitare. Dhe disi janë këto punët që kur e ndez një portal dhe më pas shumë portalet e tjere, pasaj që dëllë gjë që ndodhë, është ajo batuta e famsh me i lirit Big Brother, ka pas për mu këtë. Të gjitha e ka me mu. Gjitha e ka me mu. E ka për mu. Ose se ajo goca që bjen të ashori, kuptonet, ajo është për qëtë vetë, bëllë vizet e vetë, ashtë konë diku, ti me ndonë, e ka pas për mu këtë. E kishte për mu. Ishte mesaj që për mu. Ajo për qëtë vetë. Një tjetër dramë. Me tre ka pas për mu. Po, qa drama? Një tjetër dramë, Arbër, është edhe dashuria tashmë e Mozik me Lotinën, u bë publike dhe i ka shkruar gjëja më e mirë që më ka ndodhur në jetë. Mm-hmm. Dhe më një herë pas kësaj vjen një postim i Loredanës, dashuria midis saj dhe si amsova kur emrin atij futbollistit, ajde jemi. Hajde jemi. Ami kanë të ndodhin gjitha, pastaj to kundërpërgjigje të kush dashurohet më shumë, po dhe unë jam më i lumtur se ti, jo ti je më i lumtur se unë, jo jam unë i lumtur. Kështu që edhe kjo është një gjë që nuk na surprizon. Po je dakord me Ronelën që janë shumë karime ka? Prandaj s'e mbaka mend emrin. Pse do ta kishë mbajtur mend apo s'ta nxit të gojë do thoj. Nuk kam ato fiqet këtu afër. Po theshnja, domethënë ti je. Ronela tani, Ronela që se ka. Je dakord me Ronelën që janë shumë të lodhura këtë vit drama? Un jam shumë dakord. Ronela është pjesë e showbizit, kështu që mos ta japi, mos ta bëj moral. Po s'u bën moral, thjesht është. Ti japi drejtim dramave. Thjesht po ndihet boring me dramat që po ndodhin së fundmi. Edhe unë jap shumë të drejtë Ronelës, nuk kemi shumë zjarr. Ska, kështu që ata që po na dëgjojnë dhe janë pjesë e showbizit, jeni pak drejtim çuna goca. Ajde bëni ndonjë gjë tani se latnam. Bëni ndonjë gjë se latnam, po shumë qetësi nga sektori. E po ndoshta edhe kampionati evropian. Ose kur ti merr për shembull gjë për një intervistë, jo, me thënë të drejtën nga vendosa mos jap intervista. Po je zhdukur nga qarkullimi. Ç'është kjo strategji? Në fakt është gjithmonë një dilemë. Je shumë boring vlla. Është një dilemë e madhe jon që e atyre që janë në showbiz që të bëjnë sikur zhduken dhe t'japin një aureol misteri. Po zhduken dhe no one cares për ata më. E po është kjo fia e hollë që ndan në zhduken nga të qenit të prezent. Se kur je shumë prezent thotë na më del gjithandej. Kur si je prezent thotë po ku vajti u zhduk. Kështu që ata më vrit. S'din që të bëjnë me jetë në të tërë. Këtë drejtë ke, sa i mirë që në kësot. Pas ke marë vrullë sot, e bërë djali mirë sot. Si thua, të gjëjmë një qik muzikë? E të gjëjmë një kemë. Sepse mu vjenë kështu një ritëm nga Sam Field dhe Anita. Është fix për këtë situatën e vaposur që po përjetojmë këto ditët e fundit. Yes. Shumë kaliente kjo këngë, shiojeni. Shumë morime për ty. Shumurime për ty, shumurime për Albanën, shumurime për ty. Edhe një qind. Edhe një qind o kapedane. Ruqi de mi corazon. Faleminderit, edhe unë, kërë e pashtë, përshot e mërkurë që zetë. Pardon my friend. Na zbulove nga Top Albania Radio dhe nga Pardon My Friend, u bëvsh dhe 100 Albana jon e dërguar me mision në Paris. Atje gjithmonë këtu. Tash na lidh pak në linjë drejt për drejt me Mona Lizën aty. Na trego pak si vajte ajo se kishte bënë një status 3 orë radha dhe 1 sekond të kaloje. Si ishte shikimi sy më sy me Mona Lizën, na trego. Ishte shumë i zgjashtë. Ishte vërtet shumë bukur, me sa të drejtën, por shumë impenjativ, me mira turist, një radhë jashtëzakonshme. Ishte shumë qef, por nuk e di sa ishte distanca, ndoshta 10 metra dhe kishte rroje sigurie shumë dhe nuk lejonin më shumë se pak sekonda. E po gjërat e bukura zgjasin pak Albana.
Zgjasin vetëm 23 sekonda. Sa një gol i Bajramit. Sa gol i Bajramit zgjasin. Gjërat e bukura. Ai bukur bukur në fakt, shumë shumë interesant, por shumë turist. Megjithatë mua më pëlqen më shumë Versailles, them vërtetë. Ah, e vumre, e vumre. Pra ditëlindjen po e kalon në Paris, siç e kuptuam, edhe me kë je Albana dhe pse? Me kë je tani? Kush është ai që po të shoqëron? Na krijo pak, na krijo pak content showbiz-i, sapo thoshim që është vakët këtë vit showbiz-i shumë. Unë jam gazetare, shumë vizik, së pak të në shuajnë, po, jam në shoshën ti me të ngush. Aha. Që thonë gjithë, me shoshën me ngush, po. Edhe kash. Jo, unë e kam postuar. Mirë, po të besojmë, Albana. Edhe, urojmë që ditë lindja tjetër të të gjejt diku tjetër me dikë tjetër. Po, dhe, ash single, sa që foton që e bëra të kula nga ata që të dhjeshin për të bërë një foto me ato të rumbasjet me zemra dhe me të rëndatina, i bleva dhe. Oh, Albana. Ne thamë në Paris, Albana, qyteti dashurisë, etjere, etjere, thamë... Am se ishte një një escape dashnie. Po, parë me shumicë me të drejtën, grupe shoqërore, pa, nuk e di, pra, nuk e gjej shumë. Parisi është kthyer në një tjetër destinacion, domethënë, të shoqeve. E vërtet, pa punësi, domethënë njerëzish edhe familjar pafund edhe grupe shoqërore. E mirë mos u mërzit, s'ka gjë, në Disneylandin aty që mund të shkosh edhe. Në këtë lloj. Shumë italian dhe shumë kinez. Nëse doni të dini nacionalitetin. Mirë. Albana u bëfsh edhe 100. Kalofsh sa më bukur të presim në radio. Të presim me tortë në radio. Edhe sot që nuk do ndrohemi për lunchun, ja, të kishim prapë në program. Ju dua shumë. Ciao, dhe 100. Falënderoj shumë. Edhe shumë faleminderit edhe një herë. Ju fut shumë. Të përqafojmë fort. Edhe kalofsh sa më bukur. Okej, jemi në fund të pjesës së parë të Pardon My French. Është një tjetër le ta quajmë një tjetër vajzë e këndshme e muzikës ndërkombëtare dhe kjo ka pas drama në jetë. Kamila Kabello ndahet, ndahet, pajtohet, dashurohet. Kjo ideja që Simpson e din se çfarë ndodh, pra shikon. Un fa kam qenë dhe Baba jam Vanga fans, është shumë larg para Simpsons. Po, un jam fan si madh tyre, me zi prisja në Itali kur isha gimnazist, mbaron të shkolla që e shkoja Simpson dhe ka rezultuar ti më Mila e Shiro ti? A ishte më para, ishte kur ishim qera, ishte të vjeqare, kur ishe gimnazi në Akabi Simpson dhe me kemi ndjekur shumë me thënë drejtën, por ajo që bënte më shumë për shtypje ishin pikërisht lajmet që dilin për te Simpson, që ishin lajme që kishin bënin një sekuencë ka të bëj edhe me pavarësinë e Shqipërisë në Mosgaboj, ishte shumë interesante, por ka shumë parashikime që ata kanë bërë, kanë bërë parashikime për Trumpin shumë vite përpara se Trumpit merresh edhe me Biden edhe me Biden kanë shumë parashikime të veçanta dhe të çuditshme, por kjo nuk përbënte më lajm, sepse çdo gjë që ndodhte dukesh e hidheshin syt nga Simpsona kanë parashikuar edhe këtë apo jo, por lajmi është që një sarkofag në Egjipt 3000 vjeçar është zbuluar brenda një sarkofagu një pikturim që duket sikur identifikon margjin e Simpsonave. Do të thënë edhe unë kam pamjen përpara tani është shumë interesante që realisht edhe ngjyrat edhe statura e trupit edhe flokët blu si margji, kështu që realisht është shumë konspiracionist si gjë. Ka disa prej spekulantëve që merren me këto muhabete, thonë që regjisori Simpson, Matt Groening, si e ka ai, është një mason i gradës së 33, pra grada më e lartë e masonisë, zotëron komunikime me të ardhmen dhe me të shkuarën. Dhe prandaj disa frikar bër. Kështu që realisht është shumë interesant se si Simpsonat gjithmonë kanë goditur me parashikimet e tyre. Kështu që shikojeni akoma. Do me thënë a i shkon në të ardhmen, kthehet në të tashme. Kështu spekulojnë në Alfred Çaku dhe huaj. Do me thënë, thonë që përveç komunikimeve që ka për të ardhmen, ka dhe për të, edhe për të shkuar në mesa duket. Por është realisht e çuditshme, se për te shakave, ky sarkofagu pra nuk është konspiracion, është zbuluar realisht dhe realisht i ngjan në mënyrë të frikshme margjit të Simpsonëve. Okay. Kjo është një kthim në të kaluarën, sepse tham deri tani ata kanë parashikuar të ardhmen, por me sa duket që kanë edhe në
në të shkuarën. Udrollëm, udrollëm, ja këto gjëra, këto lajme, për shembull, mua më fusi në një tjetër dimension. Jo, mua më duken shumë interesante, vdes për ato gjërat misterioze dhe Simpson. Po prapo të fusi në një lloj moodi që ti përfshihesh dhe fillon të lexon. Ti çfarë ke frikë se mos gjendë në një sarkofag tjetër me imazhin tënd? Unë kam jetuar. Isha kam gjenë veshme, thuaj. Okay. Me korbë, tha. Me korbë, me korbë. Shkëputemi sërish, kemi pak publicitet dhe do të rikthehemi për të bërë një intervistë shumë të shkurtër me gazetarin ton të sportit në Top Channel Endi Tufa. Do të flasim edhe për futboll, është një situatë shumë interesante e kombëtare. Son kam dëshirë ta pyes pak për të gjitha situatat që kanë ndodhur këtë ditë, komentet që janë bërë në rrjet për gabimet ose të mirat që ka bërë Silvinho sa i përket këtyre dy ndeshjeve. Pastaj kishte për hyse, më do të ngacmojmë pak edhe për atë. Patjetër që po, nuk do rrinim dot. Shkëputemi dhe rikthehemi sërish. Kemi Endi Tufo në një linjë të drejtë për drejtë. Mirë se vjen në Top Albania Radio. Përshëndetje, përshëndetje. Si të kemi, do donim shumë të të kishim në studio, por duke qenë se je shumë i angazhuar dhe me ndeshjet edhe me lajmet në Top Channel, sigurisht që e kishte të pamundur Endi të vinte këtu. End, si je një herë, po të pyes pas ndeshje, se di që je ngarkuar shumë emocionalisht. Ne ne kemi shumë pyetje për të bërë. Për fat jam mirë, pak vetë nuk mi udhëroi. Krahasuar me ndeshjen e parë, se ndeshja e parë e përjetuam disi më tepër dhe te kjo ndeshja e dytë në fakt prisim një gjë të ngjashme, por është diçka shumë e mirë që për skuadra bëri një paraqitje krejt ndryshe, ali mm-hmm. Bëri një pikë. Dhe që besoj është një rezultat i kënaqshëm duke qenë realist, sepse kur të merr ndonjëherë euforia e turmës, u duk sigurisht ne ishim një skuadër aty që do fitonim Europianin, po për çfarë realist përballë këtyre skuadrave ndonjëherë është e rëndësishme të marrësh pjesë, sepse Shqipëria fitoi Europianin sa çike kualifikimi. Më pas gjithçka që vjen më pas mbrapa, siç janë ndeshja me Italinë, siç ishte ndeshja me Italinë me Kroacinë pas pak ditësh, me Spanjën janë më tepër për eksperiencë, sepse ne nuk e kemi mundësi për të përballur. Po pse ora nuk e kemi? Se mërzitem tani. Domethënë kemi humbur shumë kohë për syrin tim me Italinë. Si grua që shoh futboll, domethënë. Në këtë ndeshje sot në fakt për të thënë vërtetën ne mund të konsiderojmë që i humbëm ne 2 pikë dhe jo se morëm 1 pikë se për rreth vërtetës Shqipëria do të ishte shumë mirë, pati shanse për ta mbyllur ndeshjen në pjesën e parë, për të bërë golin e dytë, për të mosha për të evituar një autogol, për të pasur mundësinë që mos të evitonin ato gabimet që ndodhin, por në nivel e kaq të lartë pa futbolli, nëse gabon një herë nuk mund të shpresosh tjetrit të gabojë. Tani kemi një. A është vërtet Endi dhe në syrin tënd? A është vërtet që sa herë bëjmë një gol dalim vetëm në mbrojtje, se pastaj trembemi të shkojmë në sulm? Në fakt ajo është një perceptim shumë nga jashtë, nga brenda që un kam diskutuar me lojtarët e pashere, sepse kështu duket për gjithë. E para është reagimi që bën skuadra tjetër, pra më njëherë tenton që të reagojë. Domethënë, jo këto skuadra që janë të këtij niveli, por edhe skuadra më të vogla sigurisht e kanë atë, është inercia. Pra ti në një farë momenti pret që të rikuperohesh, sepse që të arrish deri te goli konsiderohet që ti ke shpenzuar shumë energji dhe gjëra të tilla dhe të duhet në një farë mënyrë të reflektosh se si do të reagosh në ato momente, dhe skuadra tjetër nga ana tjetër në të njëjtin moment, në të njëjtin moment të bën sulmet e saj. Dhe duket kështu në nivele të tilla si në ndeshjen me Italinë, sigurisht që Italia në një farë mënyrë nuk mund ta besoj që të ketë në disavantazh me Shqipërinë. Pra, se bëhet fjalë për një skuadër. Edhe mas 23 sekondash apo. Goli më i shpejt në Europian. Ato jam, ajo akoma më shumë, do ishte një shok për ne që domethënë nuk do të besoja syve që e pam golin. Si ishim ulur mirë, nuk ishim ulur mirë as në karrige. Po paktën për momentin kemi dy rekorde, besoj, rekordi i parë dhe historik është i golit më të shpejt dhe besoj është ajo edhe rekord, jo rekord, po besoj për momentin është goli më i fundit, le të themi, që kemi bërë apo jo. Minuta 96 i 95 i sotmi, po nuk besoj se është bërë një gol tjetër gjatë Europianit më vonë se kaq. Po, më në ekstrem se kaq. Po Turqia dje, po ishte pak a shumë minuta 93, pa ishte në fakt Portugalia. Pra ishte një ndeshje pak a shumë ngjashme ku pati që një gol në kohën shtesë. Po që gjithsesi rëndësishme është bësh gola dhe ti je protagonist në European si tani që të shikojmë pak nga e ardhmja dhe të jemi ndoshta pak ndrimtar dhe optimist. Kemi ndeshjen e radhës me Spanjën. Si e mendon, si e gjykon dhe çfarë shansesh kemi matematikore që ndoshta me një mrekulli pse jo të kualifikohemi?
O ende na edhe përgjigje. Jo. Jo vetëm kaq, jo vetëm kaq, por e para llogarit bëhen pas ndeshjes mbrëmjes së nesërme, kur është Italia dhe Spanja që luajnë bashkë. Po, duhet humbi Italia i bie. Duhet humbi Italia apo një barazim, si na intereson nesër? Po, ne na intereson teorikisht domethënë ëndrat tona që humbi Italia. Po qartë. Por domethënë vetë që shpresojmë ne që Spanja të jetë me një marsh më pak në ndeshjen e fundit, gjë që nuk ndodh. Endi, por, dhe nuk më besohet kjo fjalia që sapo the, ne na intereson të humbi Italia. Ti si një tifoz i çmendur italisht. Po, jo në rast sikur është Shqipëri, por po besoj që domethënë edhe ndeshja nesër me Italinë e Spanjës është shumë e vështirë, se bëhet fjalë për dy skuadra shumë të mëdha që kanë ndarë finalet të mëdha europiane të botërore së bashku, gjysmëfinale aktivitete shumë të rëndësishme. Dhe janë dy skuadra të cilat janë shumë të reja në moshë. Vërtet duket sikur Italia është në momentet e saj jo të mira, se nuk ka emrat e lojtarëve që ka. Po ka emrin Spanja, Itali. Por që ka është ekspertë, pra në një farë mënyrë Italia ditë vuaj, ashtu si nuk ditëm ne të vuajm në momentet ku Italia na sulmoi dhe psuam ato gola e shpejtë. Sepse kur thon ndonjëherë dhe të durosh është çështë eksperiencë dhe Italia ka praktik këtë pjesë. Po e ka fiksim gjithmon, Italia, ka lënë mbrojtje. Endi po gjithmonë po këtë punë, kështu që beson pra, makinacioni me ishte pas asaj ndeshje është më të njëjtë pas asaj ndeshje ne mund bëjmë një përllogaritje tonën. Nëse kemi diçka për të shpresuar që kundërshtari përballë të jetë disi më me pak objektiv. Tani sot eliminuam Kroacinë praktikisht nga europiane. Po. Tani do doja të më thoje me syrin tënd si gazetar për kaq shumë vitesh në sport, cilat kanë qenë gabimet e Silvinios në këtë european. Dhe ato që ka bërë mirë tek ekipi edhe tek mënyra se si e ka menaxhuar skuadrën. Sa herë që mendoj që më vjen kjo pyetje apo e mendoj edhe vetë ndonjëherë, më kujtohet gjithmonë te Bjalli kur deklaronte që pas ndeshjes e kuptoi se unë se çfarë kam bërë gabim. Çështja është ai që e di këtë gjë më thotë para ndeshjes, por tani ka përfunduar. Ah, po. Tani që humbëm me dinë. Secili mendohet për më mirë. Domethënë nëse sot gjysma e njerëzve apo një pjesë e madhe njerëzve, siç po shihet edhe në rrjetet sociale, deklaronin që po ky si nuk e futi broje. Nuk deklarua po kryesi e futi Arber Hoxhën, që ishte lojtari i cili po që bëri gjithë tremuje në fund të ndeshjes. Dhe që përpara europianit thonë ku e gjeti ky lojtar që e mori. Do të kupton se çështja e trajnerit apo e fatit të ndeshjes, nga që është në dorën e njërit vetëm, ka shumë komplekse dhe është shumë thjeshtë tashmë që mbaron gjithçka, mendoj se po ishte ky po sikur ishte ai. Por futbolli kështu është dhe ka fatë. Ka fate që ka momente të caktuara që ndikojnë në ndeshje. Kështu që besoj se cili niset për të bërë atë ashtu siç e mendon. Sepse ishte Silvinio që ndodhi para një grupi, ishte Silvinio që mori gjithato rekorde në kualifikuesit evropiane dhe nuk tha askush pse bëri këtë apo pse bëri atë. Ashtu siç tha ai sot në konferencën për shtypje, nëse ne do të bënim atë golin e manajt me Italinë, sot do flisim ndryshe. Por që futbolli kështu është, prandaj sepse futbolli në vetvete është një lojë gabimet, nuk është një lojë suksesi. Meqë jemi te gabimet një lojtar është shumë i kritikuar, shumë i përfolur është Hysaj. Dhe sot fatkeqësisht prapi shpëtoi topi ndërshal. Ashtu duket për besoj që ashtu duket për vajzat, sepse njerëzit që luajnë apo kanë luajtur futboll kuptojnë që në një moment të caktuar gjithë zgjasin këmbën për ta penguar, pavarësisht se topi mund të kalojë më poshtë. Kështu ishte edhe ky rast i sotëm, por është shumë e thjeshtë klasës nga Kotuku për përparimi pas tjere dhe është si është lehtë për ta kritikuar dhe shqiptarët dhe kanë shumë thjeshtë për ta kritikuar tjetrin. Si është këtë sulm, Endi? Ti që i nje edhe djemt nga afër edhe andikon në ndoshta në performancë gjithë këtë sulm që po i bëhet në rrjet. Patjetër që ndikon, patjetër që ndikon dhe trajneri nëse kishte mendje për të mos aktivizuar në këtë ndeshje, ndoshta vetëm nga ky sulm për të mos qenë që të mos dalë fjale e tifozë, apo që mos jenë tifozë ato që vendosin për një lojtar, apo për kritikat e tyre, ka vendosin sot Hysajn pikërisht për të mos e dëmtuar psikologjikisht, sepse për një gabim nëse do dënohesh kështu në një European kundër Shqipëria teorikisht dhe praktikisht mund të luajë vetëm tre ndeshje, është për të ardhur keq, sepse Hysajn, do të thënë, Hysajn duket sikur është 40 vjeç, po Hysajn s'ka bërë 30 vjeç, ka shumë vite kanë kontare. Që është një lojtar i cili ka dhënë shumë, por që thash në Shqipëri dhe në shqiptarët apo dhe një tifoz futbolli e mendon shumë të thjeshtë këtë gjë dhe ashtu si plaçojnë në një moment caktuar me një vizën për një gabim që mund ndodhi. Ne kemi një gabim të tillë. Kemi edhe një lojtar tjetër Strakoshën që deri në para se të bëheshin dy golat faktikisht ishte një mur kundrejt Kroacisë. Dhe dy golat fakt siç thua edhe ti janë njerëzor të ndodhin
dhe nuk kishim për një autogol, pra i paparashikuar, po Strakosha deri në atë moment ishte një shtyllë e pakalueshme për Kroatët. Po, edhe mbas aty, edhe mbas goleve, pati disa pritje, pati disa reagime shumë mirë, që në fakt është për të befasuar, sepse Strakosha ka, mos them 2 vite, po 1 vit e gjysmë që nuk luan, pra është një lojtar rezerv. Kështu që, domethënë, thuaj se të gjithë lojtarët tanë, domethënë për çdo realist, ne kemi gjithë të skuadrës që luan fush, një pjesë që nuk ka luajtur fare nga dhjetori dhe deri tani. Në pjesa tjetër që është rezerve disa skuadrave të një niveli tjetër. Dhe ne ku mendojmë që të flasim për Kroacinë, që ka lojtarë të Real Madridit, Manchester Cityt, Bayern Munich, apo skuadrave që cilat janë gjithmonë në këto nivele. Dhe skuadra e tretë në botë, që është botërore në Katar, doli në vend tretë. Dhe ti mendojmë që mund të mundim kaq thjesht, apo ti mendojmë thjesht sepse jemi kaq shumë tifoz që shkojmë në Gjermani. Në fakt të kemi shumë të mirë këtë gjë që bëhemi të gjithë bashkë kur luan kombëtarja. Mendoj që i jep shumë zemër çunave. Do të jemi gjithmonë edhe në rastet kur humbi, po ne kemi thjesht sepse ne jemi e kemi vetëm kur fitojmë këtë gjë. Apo vetëm kur luajmë në European apo vetëm kur luajmë në skuadra të mëdha, sepse tani na kur luajmë në San Marino, vështirë është. Ende na jep një parashikim, më saktë dy parashikime, një me zemër dhe një me logjik. Me logjik mos na jep se e di. Me zemër sa dalim. Me zemër, 3-4, shtoj sa dush. Po mjafton një me zero, nuk ka problem. Mjafton një me zero është tek pjesa e realiteti, kur thënë edhe gjysmë goli mjafton, sepse goli është shtyllë brenda, shtyllë jashtë. Pra aq bën diferenca. Por që sigurisht është Spanja është një skuadër që futon ekipe shumë të mëdha se sa ne, ka një lloj loje që sa përshtatet as pak, pra nëse ne kemi një karakteristikë loje, mënyrë lojtarësh. Do na merren mend thumë me Spanjën? Po, në zebari të ngjuan në sport. Po ndoshta Silvinho si brazilian që është ndoshta na vjen pak në ndihmë. Po sikur të luante vetë Silvinho ndoshta sikur mjedhë ishte. Por është shumë e vështirë, domethënë po flasim për një skuadër që është pretendente për Europianin, por flasim nga skuadra që ka brezin më të ri, më të shtrenjtë, më të kushtueshëm, më të talentuar në momentet, kështu që bëhet fjalë për një skuadër që është shumë e vështirë, futbolli vërtet ndodh gjithçka, por nëse ndodh një mrekulli e tillë, nuk e di. Po, pra, nëse ne fitojmë Spanjën, është një vërtet një mrekulli. Dhe shpresojmë që të ndodh. Është ka përshtypjen se do ta vëmë do ta kalojmë tek festat kombëtare. Po. Do ta mbajmë shënim. Sikurse thënë ti demoralizohemi shpesh sepse ndërrohemi me sy hapur shpeshherë, po unë po shikoja nga një faqe spanjolle e famshme sporti. Komentet e tifozëve spanjoll për ndeshjen e sotme të Shqipërisë me Kroacinë dhe e lartësonin Shqipërinë në maja për mënyrën se si kishte lozur për domethënë Shqipëria është një fenomen për faktin që është një skuadër që nuk shkon kaq shpesh në për aktivitete kaq të rëndësishme dhe kur shkon domethënë ka shumë njerëz që nuk e njohin fare dhe kur shkon njerëz i bën përshtypje sepse sportdashit shohin çdo ndeshje, nuk është se shohin vetëm profesionistët e tyre, ashtu si shohin edhe ne. Dhe i bën përshtypje një skuadër që sikse dëgjuar kur Befas mbarazon në Kroacinë apo Befas ishte në para Italisë. Pra është një fenomen, prandaj po them që Shqipëria e rëndësishme është të lëmë emër të mirë. Po, të lëmë të lëmë emër të mirë. Kemi rrugë të gjatë përpara. Endi, shumë faleminderit për këtë ndërhyrje në Top Albani Radio. Je gjithmonë shumë i mirë që na jep informacionet edhe të gjitha opinionet e tua. Edhe me fjalën tënde le të mbesim, ndoshta mrekullia me ndeshjen me Spanjën. Inshallah. Ne shkëputemi me pak publicitet dhe rikthehemi sërish në Pardon My French. Ne do të flisim sot për e diellën në trip, sepse gocat po xhirojnë pikërisht atje në Dibër, edhe me thënë të drejtën kjo rubrikë e programit e diell ka shkaktuar jo pak trazira, po ashtu edhe një tjetër rubrik nga Argjira Season Top ka shkaktuar jo pak trazira. Në rrjet ka bërë deklarata të forta, janë goca që flasin hapur për dhunën, ka qenë një ndër konkurrentet më fal Arbër se më mori se kur flasin për dhunën gjithmonë nuk e di pse më kap një lloj emocioni, më ka dhunuar, ka deklaruar Erika edhe teksa mbaja fëmijën në krah edhe që kur isha 7 vjeç. Pra janë bërë deklarata shumë të forta në Season Top. Ne do të komunikonim me vajzat në lidhje me programet dhe në lidhje me deklarata ndryshme që bëjnë konkurentet për të treguar forcën që kanë për t'ia dalë mbanë edhe për pse jo, për të marrë pjesë në një reality show apo në një program televiziv siç është She's on Top.
por edhe për deklarata të fuqishme sa i përket personazheve të famshëm që gocat kanë pasur tek e diell në trip. Megjithatë, nëse deri në fund të programit ne do t'ja dalim që ti kemi në transmetim, do ishte shumë mirë. Në të kundërt, Arbër, Xhepani, do t'i presim në studio pastaj teksa kthehen nga xhirimet e programit të tyre. Në javët në vazhdim. Gocat janë shumë të lezeshme, ndoja në fakt sot nga të smoja një qik Beniadën, se sezoni në kaluar Argjira e trathoj me Dea Michelin. Edhe si u bën bashk prap, edhe çfarë po ndodh me to. Por, më duket një dyshe e lezeshme, po funksionon shumë mirë. Edhe intervistat kanë filluar i bëjnë shumë të këndshme gocat. Pa tjetër që, apo ta them që dojnë nga të smoja, apo e di Argjira? Për Gracianon. E di, ja merte mendja. Po. Edhe po bëhet shumë e pamundur lidhja me gocat, kështu që mbetemi tek dramat. Me që më kujtove Beniadën. E showbizit. Me Beniada Jori dhe po, janë akuzuar le të themi nga Kristi i Big Brother. Aha. Sikur janë, le të themi, gjithmonë përfitojnë nga kjo pjesa e tyre, me patën një lloj debati. Po, që gocat që vinë nga jashtë, nuk janë në nivelin e duhur, le të themi, sa i përket një programi televiziv. Po, dhe vajzat mund të ndërmarrin dhe një hap ligjor ndaj Kristit. Çfarë mendimi ke në raport me këtë situatë? Nuk besoj që do ndodhë kjo gjë, ja. Pra, ndërmarrja e një hapi ligjor, por nëse do të ndodhë të Arbër, do të isha shumë e lumtur, sepse një dramë re do të vinë në showbiz. Do të knaqesh atë Ronela. Se na merrua. Nuk bëjnë asgjë, do me thënë. Ose dhe, kur bëjnë ato postimet kështu si largë e largë, mundohen pastaj ti kamuflojnë gjërat që kanë dashur në të vërtetë të thonë. Po, besoj gjë. Besoj se nuk kemi hyrë akoma në nxehtësinë verës, në nxehtësinë ndodhive të showbizit, të ndarjeve, të shndarjeve, të flirtëve që ndodhin gjatë. Megjithatë kemi pasur drama re. Ishte Elia me Princin, tani që po mendoj. Po, dhe ju, po të hapni panik. Po, drama e drama. E po nuk kanë qenë si vjet ndoshta. Besim me xhensive, si vjet. Si vjet më? Siç kanë qenë vjet. Po pse vjet çka ndodhur më shumë? Hataja edhe për... Po vjet që ku bunin ca deklarata kështu për njëri tjetrin. Kështu që besoj se sezoni i nxehtë i verës që do të thotë korriku, gushti do sjelli. Do sjelli hata. Nxehtë gjatë, po. Okej. Kam besim tek intuita jote. Ne vrimë pritje të dashur. Disco Marathon do të vi tani dhe ne do të presim pas pak Elios Shuli në studio, do të na bashkohet për të na treguar se çfarë do të ndodhë në lançë sot. Elios Shuli na është bashkuar në studio dhe ju e dini. Përshëndetje të gjithëve. Erdhi, kë po zëvendëson sot Albanën që ka ditëlindjen? Nuk po zëvendësoj shpirtin tim, po zëvendësoj Ermamicin e cila ka marr testosteron dhe është kthyer në rrëmb. Okej. Është kthyer në rrëmb. Si një njeri që është adhuruesi muzikës shqiptare, Lanç është pothuajse një emision i pamundur. Okej. Por doti që është emisioni që bëj më shumë qejf nga këto kolonat, po themi, se kemi dhe ato tonë nesër. Është Irini, nuk jam unë. A kemi nesër ata. Çfarë do të kemi sot në Lancho? Atëherë sot do të kemi playlistat më të fundit, kemi këngë të reja nga artistë të huaj, por i kthehen albumet, por i kthehen lajmet e showbizit në aspektin e skandaleve. Ja, showbizit ka skandale. Pra, ti thua që ka skandale, sepse Ronela ka shkruar që dramat e estradës shqiptare këtë vit janë shumë të lodhura. Po të lodhme janë me nervush, kështu që po them për ato të botës, nuk po them për këto. Domethënë ata kanë drama, për shembull Justin Timberlake që është arrestuar. Absolutisht, po Drake që ka bërë disin gjithë reperve, edhe është në luftë me këto prej reperve. Po i ka bërë edhe Ben Affleck çu bëu, u bashkon, u lidhën, u ndan. Po ja ti marr telefon pastaj. Kam një lidhje ekskluzive me Ben Affleck. Ka një lidhje. Ty pyes, se kam marruar ty pyes në aspektin e industrisë muzikore të huaj, këngëve tuaja, cila është kënga që ju përshkruan më mirë? Çepani ti i pari. Mos fillon nga unë, fillon nga Jonida. Ali shkolli ti e para. Si romantike. Po mirë me një, kështu që e ke kolonën zonore tënden. Ka qenë një Emily Sunday. S'po më vjen titulli tani, se jam trashur. Është gjithashtu The Go Gentle nga Robbie Williams dhe How Long Will I Love You. E kupton sa është diçëm, më pëlqen se si njerëzit i shohin vetet, se un për shembull ty të shoh vetëm Missy Elliot. Oh. Un me timen. Ma mirë çik. Ti çe bani? Un straight to number 1. Thas do thonë Adriano Celentano, pa i zot.
Si një mafje vjetër që straight to number one, lërë, më lërë tani. Me këtë e mbyllim nga këto, ha? Me këtë doni juve, unë për vete kam bërë një betim. Në momentin që po themi martohem, kur të vijë moment. Në momentin po themi që martohem, po themi. Le të themi. Po se ka edhe 100 vjet ai mohbet. Dasmën do ta nis me It Must Have Been Love by Roxette. Okay. Sepse është kënga e preferuar mamas time. Romantike thellë thellë. Dhe po gaforre jam u çepën, ne ç't bëjmë? Është kënga e preferuar mamas tënde? Do pranoj nusja që të vesh. Ka qenë 7 zan me mua. Dëgjonte vetëm këtë këngë dhe un kam bërë, ai është vallëzimi im dhe isi me mëje. Bëj sigurisht të dëgjoj pyetjen tënde. Në shkaloj. Do ta vrimë një herë. Ikim, pas pak do dëgjoni Lancho dhe nga unë dhe Arbri, kalofshi sa më bukur.